Me propozim të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë, Ministria Shëndetësisë ka marrë sot vendim për të shpallur komunën e Ferizajt, zonë karantine, pasi të premtën është raportuar për 18 persona të infektuar me sëmundjen COVID-19. Me këtë vendim, ndalohen të gjitha hyrje daljet në komunën e Ferizajt, ndërsa mbeten në fuqi masat e drejtashme të kufizimit të lëvizjes së qytetarëve dhe automjeteve private prej orës 17 deri në ora 6 të mëngjesit. Ndërkohë, edhe komuna e Ferizajt nëpërmjet një komunikate për media ka konfirmuar se kryetari Ferizajt Agim Aliu tashmë ka pranuar vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë për shpalljen e Ferizajt zonë karantine. Deri më tani në qytet dhe në disa fshatra të Ferizajt janë infektuar 20 persona, kurse një person ka humbur jetën. Instituti i Shëndetit Publik ka marrë mostrat edhe nga 65 persona të tjerë si raste kontakti me personat tashmë të konfirmuar me koronavirus.